Erdhi nga Polonia për 2 javë si turiste në Sarandë dhe I lindi dashuria për këtë qytet me shikim të parë. Është polakja Elżbieta Loska, e cila prej 10 vitesh udhëheq guidën turistike të polakëve në këtë qytet. Gjatë rrugëtimit të saj prej 10 vitesh, ajo ka mësuar edhe gjuhën shqipe. Herë e parë unë kam ardhur këtu në vitin 2015. Unë kam ardhur këtu vetëm për pushimet. Se në këtë periudha Shqipëria në Poloni nuk ishte njohur fare. Njerëz kishte shumë fjala të keqe për Shqipëria, por unë doja të vizitoja, se unë e pash në internet, gjeta foton nga plazhet më të bukura, cila unë e pash në Evropë, unë doja të po shkoja këtu, e realizova ëndra ime. Po shkova këtu herë e parë vetëm për pushimet, për 2 javë. Por unë kam ardhur këtu nga ana Greqisë, unë kalova rrugën të vjetër nga Greqia deri në Sarandë. U dashurova unë plot me Shqipëri në këtë moment, se ishte pamje fantastike. Edhe malet, cila kemi këtu afër Sarandës, dhe pastaj ku kam futur me autobus në Sarandë, unë u dashurova shumë shpejt me Sarandën, si me vendi për jeta, unë fola për një miku im I cili unë kam qenë këtu, që kjo është dashuria ime me të madhe, unë dua të jetoj këtu. E thot, okej, në rregull. Ja ta shohim, kalo 2 javë këtu pushimet, edhe pastaj ta shikojmë si do të jetë jeta tënde. Ktheva unë në Poloni, unë doja të mësoja gjuha shqipe. Gjeta unë një universitet në Poloni, kur kisha mundësi do të bëj këtë mësimet. Një vit më vonë po fillova unë këtë mësimet në universiteti, edhe pastaj unë gjeta këtu puna I pari me turizmi. Kam ardhur këtu. Po fillova punë me turista polaket, unë bëra promocion për Shqipëria, për Sarandën, që njerëz mund të na vizitoj prapë të vend, se unë dashurova plot, unë doja që njerëzve cila po do vinë këtu, do dashuroj si unë Saranda jonë. E ndikuar nga opinioni publik, ajo ishte e stepur për shqiptarët, por kur udhëtoi nga Korfuzi drejt Sarandës, ju tha edhe miqve të saj se Shqipëria është e kundërta e asaj që njohin. Vendosi të jetojë në Sarandë duke udhëhequr turistët polak nëpër atraksionet e rajonit të jugut, nga Saranda, Butrinti, Syrikaltër dhe në Gjirokastër. Ishte shumë pak njerëzve në fillim, shumë pak, se njerëzve në Poloni kishte mendje shumë të keqe për Shqipëria, mendon që këtu kemi vetëm mafia, që njerëz po shkon me armë, do ta bëj lufta, por unë tregova për njerëzve që këtu është vendi qetë, është vendi shumë të mirë, që shqiptarët sarandiotet mund ta ofroj shumë gjëra të mira, si për shembull, plazhet, ushqimi, tradita, cila është këtu, që mund ta po shikoj diçka të ndryshme, si në tërë Evropë, që shumica nga polakët po shkon në Kroaci. Çdo vit njerëz po shkojnë vetëm deri në Kroaci, nuk po shkon pak më larg. Se nga Kroacia deri në Shqipëri nuk është më larg, po njerëz kishte frikë se nuk e njohur. Por në këtë moment kemi shumë njerëz që duan të vizitoj, po shkon, nga paka shumë 2 vit, në dimri po fillon turizmi polakëve për Sarandën për Shqipëri. Turista cila po vjen do ta bëj xhiro me guida, se unë kam bërë licenca për guida turistike, që do na tregojnë për ata historia Shqipërisë, vend më të bukur cila kemi këtu afër Sarandës. Për shembull, po shkojmë në Butrinti, po shkojmë në Gjirokastër, në Syrikaltër, do ta bëj unë offroadi me një kompania cila ka xhipat që mund të vizitojmë Bregdeti, çik malet në këtë offroadi kemi, që njerëz mund të ta marrë parasysh me të madh, jo vetëm që kemi plazh, bulevardi vetëm kaq, se unë dua të tregoj që këtu është historia shumë e vjetër, se Shqipëria është shumë e vjetër, që ofron shumë gjëra, shumë histori, shumë bukuri, mund ta tregojmë këtë për turista. Kjo dua të ofroj, ofron për njerëz që kur po vizitojmë vendet, unë do ta shpjegoj si është jeta, si është historia e Shqipërisë. Tashmë ajo e ka zgjeruar aktivitetin e saj duke bashkëpunuar me vendasit për të përshëndruar edhe në tregun imobiliar për të gjithë ata polak të cilët janë të interesuar të investojnë në pasuri të paluajtshme. Si real estate, se akoma nuk kam mundësi që s'kam bërë licenca, por unë do ta ndihmoj njerëzve do na gjej apartamente, me përkthim, me dokumenta, se unë po flet në gjuha shqipe, po lexoj, kam mundësi po kontrolloj që ambienti cila ata duan të blej është në rregull me dokumenta, që nuk kanë frikë që do ta blej këtu
apartamente eve do të jetë i sigurt për dokumenta. Eve patjetër ndihmova unë për shumë polakëve, se vendi këtu është fantastike. Kemi 300 ditë diell në Sarandë. Eve njerëz pëlqen, polakët pëlqen shumë, se në Poloni nuk kemi aq afër eve malet, eve deti. Deti kemi shumë larg nga për shembull zona ime, se unë po jetoj në jugu Polonisë. Po këtu kanë gjithçka bashk shumë afër. Eve, patjetër që na ndihmojnë, do bashkëpunojnë me disa agjencija imobiliare këtu, do bashkëpunojnë me ata, eve do na ndihmojnë të ta blej apartamente këtu në Sarandë. Projekti që kam në mendje, unë kam hapur këtu kompania me apartamente me qera, eve njësoj do të hapun kompania në Poloni me apartamente me qera, që polakët cila po vjen këtu, mund të përdorur këte apartamente, eve do të menaxhojun këte apartamente për polakëve. Në Sarandë numërojnë rreth 20 subjekte private në pronësi të shtetasve të huaj, të cilët pasi kanë vizituar qytetin si turist, kanë zhvilluar këto aktivitete ekonomike në fushën e turizmit, agjenci imobiliare, bare dhe restorante, si përmarrje për menaxhim të strukturave hoteliere në Sarandë dhe Ksamil.